aty ishte një gëmush dhe mrapa sa gëmusha ishte një gomar. Gjatë kohës sa Adriu fliste, ky gomar e fillon e pëllet. Ndaloj sa Adriu. I thash, vazhdo. Tha, prit të mbaroj ai për gomarin. Thash, pse me radhe keni? Ishte humori më madhështor midis marrëdhënieve tona, fillimisht. Pra, unë e quajta shans të madh atë gomarin. Ai donte të më thonë puthe, po s'din të me më thonë të mëmë. Pikrisht nga ajo ditë ne jemi lidhur. Ti tha do jesh bashortja ime, u dashuru ndoshta mas me, mas paraqitjes, mas forcës fjalës, mas të humori, nuk e di sot e kësaj dite, po që kjo ka qenë e vërtet. Mas kujt u dashurove? Mas shpirtit saj, që unë vetëm e shifja, e ajo nuk e dinte që unë shof deri në thellësi. Ndërkohë ju, çfarë pëlqyet te Adriu? Tek Adriu kam pëlqyer gjithçka, kam pëlqyer intelektin, kam pëlqyer forcën e fjalës, kam pëlqyer madhështinë e shpirtit të tij, kam pëlqyer poezinë e tij dhe mendova dhe më mirë thash, pavarësisht që është i përsekutuar, i ardhur nga burgjet e spaçit, më mirë një e qeshur me Adriun do mbushte, do vipte jetë, do plotësonte gjithçka që asnjë njerëz nga ato, domethënë kërkesat që kam pasur nuk më plotësonte dhe nuk më mbushte shpirtin tim. Është e lehtë apo e vështirë të jetosh afër Sadri Ahmetit? Kur them Sadri Ahmetit, kam parasysh një krijues shumë plansh me muzën e tij, me tekat e tij, me artin e tij. Opioni që na njeh si çift. Mendon që un do të kem arritur majat e lumturisë. Faktikisht jetosh me Sadri Ahmetin, siç e di dhe siç e njoh un, Sadri Ahmeti jo bashorti im, jo i dashuri im, Sadri Ahmeti artist. Është shumë e vështirë. Një ditë kam takuar një mikeshën time bashkë me Sadriun, kur kemi qenë në Elbasan, para orës madhe të Elbasanit dhe u bë goxha humor aty. Nga knajsia e tha, lumësit i që e ke bashkëshort. Unë i thash të lutem, po ta jap 24 orë të aprovosh jetën bashkëshortore me Sadriun. Është e vështirë. Me gjithë të jam munduar që gjitha këto vështërsi t'i kaloj, sepse kam pas përball, do më thënë, njëri të mrekullushëm, njëri me shpirt madhë, me gjitha kam pas përball dashurin time. Si me ndoni, cilë është sekreti i një jetëgjatësie në qift? Të kripa. Unë kam deklaru ka kohë që ajo femër që ka krip, nuk e zë lemza gjukatën kur. Se njerëzit që kanë krip nuk përfundojnë në gjukatë kur. Emri? Sadri. Mbi emri? Ahmeti. Ditëlindja? 23 mars 39. Vendlindja? Vuthaj, Plav, Guci. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni në natyrën tuaj? Vetëm shpirtin e bukur dhe kripën time. Ka diçka që nuk e pëlqeni dhe do doni ta korrigjoni? Moshën. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni në paraqitjen tuaj të jashtme? Ballin. Ka diçka që do të pëlqeni ta korrigjoni? Jo, s'kam lujt mendsh ta prish ballin. Është treguesi më i bukur i jetës sime. Romantik apo realist? Romantik. Ju pëlqen më shumë dita apo nata? Dita. Pse? Detyrohem me fjet, unë gjithë ditën duke pas miqësinë si treguesin më të lartë, u vdes për miqësi. Sina që pëlqeni? Vjeshta e poezive. Pavarësisht se pranvera është një e paspjegueshme, po poetët e duan vjeshtën. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni tek një grua? Kripën. Edhe sytë. Çfarë pëlqeni dhe vlerësoni tek një burrë? Të vërtetën. Çfarë është piktura për ju? Është drita e jetës sime. Besoni tek magjia e krijimit? Po. Po. Vetëm u vere kur pi vere, atër fillon magjia ime. Dhe habitem se si vjen nga langu i rrushit ky frymëzim i pashos në botë. Çfarë është dashuria për ju? Është tërësia e kahjeve të përbërjes shpirtit tim. Thoni shpesh të dua gjatë ditës? Jo, se s'ma ma.
Si mendoni, sa e rëndësishëm është seksi në një marrëdhënie dashurie? Shumë. Anej ka ardhur jeta, anej do marr fun. Çfarë ju lumturon? Dashuria njerëzore. Çfarë ju trishton? Po kjo, drama njerëzore. Cili është komplimenti më i bukur që ju kanë bërë? Kur më thanë, zotri piktor, mos si firmos pikturat, se ne e njohim dorën tate, s'ka nevoj. Të gjithmonë, kur i kemi pa, kemi thanë, kjo është e Sadri Ahmet. Jeni tip meditativ apo dialogues? Dialogues, udhës për biseda, pa fundësisht, po me kusht që mos ti mushun me lafe, duhet dëgjue edhe tjertë. Cila është pjata e preferuar? Patatet skuqura. Pija e preferuar? Rakia. Ju ka ndollur ndonjëherë të deheni? Jo, jam deh, po deh në shkallëca nuk kam pas grindje me asnjëri në botë. Cila është ambicia ju e profesionale? Kthimi te poezia. Çfarë ju bën të qeshni me të madhe? Prania e njerëzve, ndryshe nuk kam luajt mendsh me qesh kaq shumë sa të shpallëm i çmenun. Hera fundit që ka qarë, Sadri Ahmeti? Kur? Si mendoni, për kohën që ikën, që rjell, edhe nuk thehet më? Jo, s'ka se si, ajo ekziston, mushet me drit, edhe ka të drejt me rjell, këtë i teket. Nga se ka frikë, Sadri Ahmeti? Nga poezia vetë. Mos po bie në cilësi. Cila ka qenë dhe mbetet motoja ose filozofia jetës suaj? Dashuria njerëzore. Cilat janë për Sadri Ahmetin tre motivet për cilat mendoni që e vlen të jetosh? Shëndeti, miqësia dhe krijimtaria.